Ne nuk flasim për Bruno, jo, jo, jo. Nuk e përmendëm Bruno. Por, në ditën e dasmës, në ditën e dasmës, po voshim gati kjelishte I këtë lëtë dhe pare. Kjeli pastër pare. Bruno më bëriti dhe kjeli u gri. Stuhi! A mund të vazhdoj të tregoj? Më falni mi vida vazhdoj. Bruno njofto ishi un. Pse foli aji? Dhe më kapi paniku. Në e dasmës rashi. Kaus në një ditë të lumtur. Shumë lumturi, për si do t'kjoftë. Ne nuk flasim për Bruno, jo, jo, jo. Nuk e përmendëm Bruno. Gafër këtë dhe gjo Bruno duke më mëritur. Tani për tani e dhe gjoj duke pashpëritur. Me kujtohet drinë kër dhe gjoj rërën kjo rrëtë. Kjo është një dhërët e vështirë për t'u mbajtur. Abuela dhe familje janë duke të rënditur. Me një parë shikim të nga dëruar kjo në të spëhet. E ke kuptuar mire. A jeshte gjatë, jeton me minjete. Kështë një pritë, të shkakton krize. A I shikon ndrat dhe hangë dhe tonda. Ne nuk flasim për Bruno, jo, no, jo. Nuk e përmendëm Bruno. Parashikoj vdekjen e peshkutim dhe ndodhi. Jo, jo. Parashikoj se do të shëndo shak është ndodhi. Jo, jo. Da se se si do të më bënd të tullat s'kjo bjë realite. Jo, jo. Shto fjale prej ti do të jetë vërtejt. Haj më tha se jeta ime do të ishte e bekuar. Aj tha se dhërata ime do të më kishte si kopshtar. Dhe gjo Maria në pavjen. Tha se dashurja ime do të ishte e pamundur. Për shkak të një tjetri e dhe gjoj tu këfur. Nuk dua të dhe gjoj thërita. E dhe gjoj tu këfur. Po ti o Bruno, më duhet e vërteta për Bruno. Për me jep të gjithë të vërtejtë. Bela shko pëhu gati. Por të të të